rastin e 24 vjeçare. Po. Kush e di sa mund të ketë tjerë që se kanë ditur po, kur. Po nuk e themi dot këtë Aldo sepse ajo doli gen pozitive dhe ju në shtruar shumë gjërave të tjera pastaj heqjes profilaktike të gjirit tjetër, ngriu vezët sepse duhet të ishnin vezoret. Pa nisur trajtimi me kimio. Domethënë këto janë fate që nuk mund ta akuzosh pacientin që jo, ta bër këtë apo atë. Sigurisht. Mamografia sa herë në vit mund bëhet? Një herë në vit, se kam i thënë. Mamografia është një ekzaminim specifik Alton dhe që ta kuptosh sa herë duhet bërë, e para duhet kuptosh çfarë është kjo mamografia dhe çfarë shikon dhe pastaj ta bëjmë, se nuk është karamele mamografia që ta bëjmë. Është vërtet. Okej. Okay? Është një ekzaminim radiologjik që përdor rrezet X, domethënë ka një dozë radiacioni në brendi. Edhe detekton, po themi, ato kalcifikimet e vogla ose depozitat e kalciumit që mblidhen te kanceri në fazat fillestare. Edhe që ta bësh mamografin duhet të kesh edhe strukturën e gjirit të përshtatshme për mamografi, që do të thotë një vajzë 20 vjeçare nuk mund të bëjë një mamografi sepse ka artefakte, gjiri i saj është i dëndur dhe nuk arrin dot të ndajë mamografia. Kështu që ne mamografin, idealja është ta bësh pas një ekoje. Do me thënë ti bën ekon fillimisht, arrin të shikosh një patologji të caktuar, një dyshim të caktuar dhe shton ekzaminime të tjera si kursa është mamografia apo shkalla më e lartë e ekzaminimit që është rezonanca e gjirit me tokë. Nëse mamografia del pozitive, po. Por fat keq, çfarë duhet bërë? Nëse mamografia del pozitive, duhet rikontrolluar me eko për të lokalizuar formacionin edhe pastaj duhet vënë emër mbi emri formacionit që themi ne ose ajo që bëhet biopsia. Pra ka një diagnoza, po po, tjetër që ka një radhë të bërje së gjërave. Thonë, që me dëgjuar e kam, s'duhet prekur. Po, e thonë dhe ma thonë dhe pacientët. Doktoresha mua më kanë thënë që po ta prek për shkape. Ajo çfarë bën biopsia është marrja e mostrave, dakord? Edhe natyra që ka ajo gjendër është një natyrë që ajo e ka dhe nuk e ndryshon në mënyrë mekanike agja e biopsisë. Do të thonë, në mënyrë mekanike agja e biopsisë thjesht merr materialin, thjesht shikon çfarë është ajo që xha është aty. Okay? Do të thonë nuk ndryshon natyrën qelizore të gjës, nuk ndryshon qelizat, nga të mirat i kthejnë në të këqija apo të. E kuptoj. Dhe mbas sa i vendoset të diagnoza. Vendoset diagnoza. Më bën një pyetje tjetër, Aldo, ta them, mashkull apo femër tumori? Pozitiv apo negativ? Si, si. Doktor Risha është mashkull apo është femër? Edhe unë them kështu gjithmonë. Edhe nëse është femër, femrat nuk janë të gjitha njësoj, sikurse të tumorit nuk janë të gjitha njësoj. Ka femra që janë infertile, nuk kanë asnjë fëmijë, ka të tjera që kanë 2, ka të tjera si mua që kanë 4. Çfarë thua? Hajde krahasim. Dgjoj, nëse më, domethënë në raste të tilla se nganjëherë shkon dhe me dëgjuar këtë muhabet se të themi një gjë doktoresha, brezat, le të themi brezat tan, nuk është se i mësoj njerëj. Më kupton për këtë. Janë autodidakt. Për këtë lloj kulture, kulture shëndetësore, me thënë të drejtën. Deri te niveli dhëmbe, okay, pranoj. Po, nuk është se kanë informacion. Po pra, me të gjithë gjë ka ardhur gjysha hallatezja. Po pra, kur vin aty ja u shpjegojnë, kuptojnë, kuptojnë Aldo, patjetër. Nëse ti harxhon pa kohë duke hequr këto besyknitë, duke hedhur poshtë këto që ka thënë gjysha dhe halla, arrin ti ja dalësh deri. Mirë, gjysha halla dakord, shtotu dhe informacionet të pa kontroll që qarkullojnë në të ndryshme që Googlojnë dhe nuk filtrojnë. Unë i them nëse doni të lexoni do fusni këto terma kyç tek search-i. Që të dalin gjërat specifikuara, jo kështu gjëra që dalin në masë dhe ti nuk arrin të filtrosh dot. Dhe kirurgjia është metoda e vetme e trajtimit apo ka dhe metoda që kirurgjia nuk është metoda e vetme e trajtimit dhe jo gjithmonë domosdoshmërisht është e para. Jo gjithmonë shkojë te thika. Ndonjëherë ne përdorim kimioterapinë përpara se të fillojmë kirurgjinë dhe përdorim për ato formacione tumorale kryesisht që janë të avancuara. Edhe jo vetëm, përdorim dhe radioterapinë. Do me thënë, tre janë mjetet që ne përdorim për kancerin e gjirit, kirurgjinë, kimioterapinë dhe radioterapinë. Dhe radha jo domosdoshmërisht është kirurgjia e para. Më falë, ku ndryshon radioterapia nga kimio? Se kam e radioterapia përdor rezet edhe bën një sterilizim lokal, po themi, djek lokalisht ato qeliza tumorale të mundshme të mbetura pas një kirurgjie, po themi. Kurse kimioterapia mjekon me medikamente në mënyrë sistemike, do me thënë lufton qelizat potenciale të mundshme që mund të jenë kudo në përtu. Po të jepër hapur. Po. Kam dëgjuar, jo, si quhet, jo pap testi, prit, si quhet
që bëhet një kontroll që futen, se zi ta shpjegoj edhe unë tani, domethënë. Ma shpjegoj kështu. Që futet një material në gjak, shpërndahet gjithë ndaj dhe kontrollohet ku ka vatra. Radioaktive, pecitia. Peti, peckani, më s'po s'përdeja emrin. Peckani është një ekzaminim, po, që kryet e këne, dhe kjo këtë duat atë eksojun, që spitali Igea është struktura vetme spitalore që i kap gjitha nga ajat e zhëja. Do më thënë, duke filluar nga ekoja, i minus një shifamshëm, e kirurgjia e gjitha. Do më thënë, i mbyll gjithë ciklin aty, nuk ka nevojt lëvizësh një gjë këtu, një atje dhe një atje. Absolutisht mbyllen aty. PET-CT-ja është një ekzaminim radiologjik si skaneri, po që përdor sheqerin radioaktiv, glukozën radioaktive, për të parë ka metastaza apo s'ka metastaza të formacioneve tumorale. Nëse, e para, të kërkoj një herë ndjes për mënyrën e pyetjeve, po të bëndë të kam pyet... Më ke pyetur si që më pyesin, se këshu më pyesin, nuk i bërë njëri gati pyetjet, këshu më pyesin, falemderi që më pyet e këshu. Dhe si të qovë, doktor Resha, uroj që pacientët në radhë të parë të kenë besim, sidomos kur kontaktojnë me ju, dhe e dyta, asgjë s'do ndodhë nga to që the në rast se bëhet kontrolli periodik. Periodik, po, absolutisht po. Kështë janë larmi madhë, ndoshta atë fillojnë të thyjim, mos presim të torim, ta bëjmë gjithë gjithë vitit. Ta bëjmë rozë çdo ditë. Dhe kjo është detyrë madhe e prindërve. E prindërve për fëmijët. Ndoshta dhe shkollave pa punuar. Tjetër. Me krah gjeta edhe... Faleminderit. Ju vaftë.